dhe nëse nuk ja jep, nuk ja japim njerëzve kompetent, çështjet që i din, që ka një uri, atër ti e ki tradhtuar Allahun, pejgamberin dhe besimtarët. Dile thot Omer ibn al-Hattabi radiallahu anhu, thot ai që emrohet një pri muslimanve në ndonjë çështje dhe e emron ndonjë tjetër për shkak të përzemërsisë dhe afrisë, që për thënë tash nepotizëm, apo? Nëse i merë ata dhe i punëson, mirë po, ata nuk kanë një hurirë dhe saj pune. Atër, thot Omer ibn al-Hattabi radiallahu anhu, thot ky person e ka tradhtuar Allahun, pejgamberin dhe besimtarët. Më thonë, duhet njerëzve kompetent mi audhon të drejten e prislëkut, apo të drejten e asajgje që ata e din. Në përmledhjet e sahihejn, rëfecet e pejgamberi a.s. kishin vojtur disa njerës. Kanë orë disa njerës të pejgamberi a.s. dhe kanë kërkuar poste qeverisëse. Ja, Resulallah, na jep një vend të udhëheqim, apo të një qështje të caktuar, kanë orë disa persona. Atër Muhamedi a.s. ju tha, na thot nuk ju japin njerësve që e kërkojnë pushtetin, që e kërkojnë pozitin. Para mënda, na nuk ju japin. Hadithi tjetër thot qëfar, ndërka që Abdurrahman ibn Semurës i kishte thënë, o Abdurrahman, mos e kërko postin, thot, mos e kërko udhëcin, mos e kërko postin. Sepse thot qëfar, nga që nëse ty të jepët pa e kërkuar, ki mund dihmu. E kundërta, nëse ti e kërkon dhe e merë, nuk do të ndihmuosh. E që të mërmendja, që ka e mërmendja vlazni, ata të cilët e kërkojnë me ngullë pozitën, nuk kanë mundih mu prej Allah të zëvëgje. Dhe më thonë, me një shëshri islame, dihën njerëzit që kanë një huri rrëth një qështet të caktuar, rrëth një pozitet të caktuar. Atër nuk ke nevojti me shku me kërku, po vetë prisi i shtetit, apo disa njerëz të ditur e caktojnë filoni, e njohim dhe thot dhe ja japin pozitën e caktuar. Omer ibn al-Hattabit, radiallahu anhu, që e kishte qirin, subhanallah, e kishte qirin dhe shkruante, apo, shkruante. Në momentin kur ka një person që ka pos pun personale me të, e ka nal qirin, e ka lëshur një qiri tjetër. Pse kështu, ja Omer? Po thot, kë qiri ishte nga pasuria e shtetit. Dhe unë i kisha punt me pasurin, unë i kisha punt për shtetin. Dhe merë një person që nuk ka të bëj me punën e shtetit, njërë personale, diqka, atër e ndali dritin, qiriun e ndali, e mori një qiri tjetër nga pasuria e vetë. Vetëm që mos mi hinë hak pasurisë njerëzve, pasurisë atyre që ky po i u theqë. Ky është e Omer ibn al-Hattabi radiallahu, sa kemi nevoj për prisa të tilë të cilët nuk vjedhin, nuk korruptojnë dhe nuk e tradhtojnë popullin e vetë. Tradita pejgamberike në mëson se sundimi qeverisja është emanet vlazni. Transmetohet nga Ebu Dherri radiallahu kuflet për qeverisën, sa ajo është emanet vlazni në ditën e gjykimit. Sa njerit vjen, je prisi një shtetit 2 milion të Kosovës për shamull, 2 milion njerës për mi kryu i ki. Veç paramendone vlazni, je prind i një familje 4 antarëshe edhe po dalin dursh. E paramendone 2 milion për mi kryu i ki. Ditën e gjykimit, se cili ka me kërku logari prej teje? Se cili? Në 4 antarë qëpis sumpi ratojnë. E lërë më një pris me 2 milion banorë. Për atë arsye i ka një këpozitës djetarët e mdhenje apo njerës të sinqertë. Thot, është emanet në ditën e gjykimit, do të jetë element turprimi apo pendimi. Ose do të turprosh, ose do të pendosh. Pos ati që vepron me drejtësi dhe zbaton atë që i kërkohet. Nëse është i drejtë, Allah Zogjel ja mundësën. Po dhe e falë nëse nuk ka mundësi me bo. Qysh do të trajtojmë hadithin në vazhdim? Kur të zhduket e maneti, thot pejgamberi a.s. prit në kiametin. Si zhduket e maneti, prit në kiametin. Oj, dërguar e Allahot, që zhduket e maneti? Po nëse i vendos njerëzit që s'jën kompetent, që kjo i hupët e maneti. Kjo është e manet. E qëtë njerën që s'ka lidhje me atë profesion, e qëtë vetëm pëse është i partiz vetë. Vetëm pëse është i ofër mi ti. Nuk pëtëm me, mos me punësu të partijës tonde, nëse, ka një huri dhe e krynë punën që shdojtë. Nuk ka problem. Por se ti, po e punëson një personi cili s'ka një huri fare,
Atër ti e ki të rathuar Allahun dhe pejgamberin e ti dhe besimtarët. Nëse u besohet të puna e njerëzve jo kompetent, atër pritë të ndodhin e kiametit.